Lirë, ishte i është Basha Bukshkali, siç po etiketojnë ata tani apo ishte ai i detyruar ta bënte këtë lëvizje? Unë kam thënë kjo atë në fakt kur më kam pyetur që duket si lëvizje një shahu politik nga ana e Bashës, sepse fakti që ndërmori me këtë shpejtësi këtë operacion, por edhe fakti që për shkak kryesia u bë me 35 vet, Këshilli Kombëtar u bë nga 150 në 450 vet, etj. Akoma më tepër, ishte një mënyrë për të garantuar mbijetesën e tij politike pas faktit. Dhe për ta vënë me shpatulla pas muri në moment, por ka pas presion amerikan absolutisht po. Ky presion ishte publik, nuk ishte presion i fshehur. Doli prej shumë vjetësh. Po jo, po flasim për muajt e fundit, flasim pas zgjedhjeve, flasim për majin, që ishte shpallja non grata, flasim për Korikun, deklaratat e Jurit Kim, që ishin të jetë publike, të jetë ashpra, madje duke i thënë vizite e Rikerit më parë, duke i thënë edhe vjen e kuqe, dhe në qoftë se ai nuk e bënte, do të thënë të paktën për flitjen në koridoret e politikës dhe të medias, që vetë PD-ja do shpallej si një bandë e dhunshme kriminale dhe do të kishte mund të listohej si një organizatë teroriste, ndoshta është fjalë e madhe, por si një organizatë politike e cila nuk do kishte absolutisht jo mbështetjen, por do blacklistohej nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që në këtë sens, përpara, ta themi në mënyrë figurative, kokës vet apo kokës Berishës në Hapsan, ai vendosi të dërgonte kokën e Berishës në Hapsan, por jo në nën shtator, unë mbi dakord, ai kishte marrë këtë vendim shumë përpara, para se të bënte zgjedhjet rufe dhe para se të garantonte. Ajo që nuk priti Basha ishte pikërisht kjo përgjigje jashtë proporcionale Berishës, që në fakt, për mendimin tim, duhet ta kishte pritur duke parë precedentet që kanë ndodhur dhe më parë. Berisha i ka dhënë 191-shin me Meksin, ku shkarkoi u zgjodh vet pasi buri pak Ajdarin. Ishte rasti me Selamin, për një fjalë goje, do të thënë për në parlament për ta kaluar, ishte rasti me Tritan Sheun, që e hoqi, buri pollon, tetja erdhi vet. Pra Berisha, do të thënë, ka kaluar nga një ekstrem në ekstremin tjetër, me ata që ka pas Benjaminin e tij politik dhe në të kaluarën. Pra nuk është rasti i parë që kemi këtë kapërcim pindarik, të themi, nga 180 gradë. Kështu që në këtë rast mendoj që Basha u kap në befasi nga kjo, provoi befasin si operacion, po u kap në befasi nga kulli përgjigje Berishës.